e heqja është vetëm fillimi. Ai do të shkojë para drejtësisë dhe ty ku e meriton sipas ligjit. Ndaj i bëj thirrje policisë shtetit të mos lejoj daljen nga kufijtë e Shqipërisë të të pandehurit popullit Edi Rama. Vlezër dhe motra, ligji dhe kushtetuta janë produkti sovranit. Zbatimi tyre është detyre shtetit. Ku shteti nuk e zbaton, do ta zbaton.